Ta ka hek followin, hekja edhe ti, ta ka hek followin, hekja edhe ti. Për mu s'kanë rëndësi këto, unë e di që kur kurgjo keq as me to, as me kërkan tjetër prej Bigut nuk kom pas, uh, i uroj suksese secilit edhe sa ma shumë që më rrinë, mu më kënaqet zemra për shkak se unë kom qëndru 3 muaj me ta edhe nuk kom asnjë hatërmbetje, asnjë inat personal që asnjë xhelozi që me thonë më rrini e jo, jo, unë e kënaqna nëse tjetri më rrin edhe ka sukses. E sidomos ata që i kom pas mrena në shtëpi. Kështu që i ka arsyet e veta, pse qysh e tek, kur nuk e di, ë, nëse don me më kallxu, më kallxon, nëse s'don, nuk më kallxon, s'është ndaj farë rëndësie. Po, i kohëve të fundit është, ka ndodhur një rast ë, para para një, një, një muja në sen, edhe po s'po du as me përmen, as me, me diskutu se ka të bëj me, me një person që s'ka nevojë me ja përmen emrin. Jo, jo, absolut unë e kurgjo personale s'kam, unë më kanë me, me pas personale, ja kisha hek, ja kisha bo bllok, po s'kam kurgjo personale, kështu që kush do le të mon, kush do mos të mon, unë e jetoj jetën shumë e lumtur. Edhe pse Gresa nuk e ceku, bëhet fjalë për një situatë që lidhet me Gjestin dhe ditën e kobshme kur ai dha lamtumirën vllait të tij, ajo që shkaktoi këtë moskomunikim me Xhenetën.